Shkeli, thash, se shkeli, thash, nxira trevole, bile kum përdor një shprehje, po më vjen keq para media këtu, thash edhe vram që ku jam. E kum kap gazetën, jam gërbave dhe qashtu që shumë ka gjveshne. E kum qitë që thash, se shkeli, thash se është vlla jemi. Edhe e shoh një gazetë, pe shoh, po shkrun Hashim Thaçi, edhe me fotografi edhe intervista. Edhe ish me qirilice e përkthyne, krejt intervista e Thaçit që i kish pas dhonë, me qirilice. Ka qenë, nuk më kujtohet, a ka qenë 2001-ën, a ka qenë 2000-ën rasti, edhe unë e marr e qky gazetën, kur t'jam vetun, thash e lexoj, edhe e çoj n'dhu, edhe e fus mrena një jastak në krevet, intervistën, e paloj, edhe ka hu foto e Thaçit e mshefi nonën kështu, e pështjelli me këtë gazetën e intervistës, që mos me pa, di foton e Thaçit. Mirë, po kur e bastisën krevetin krejt, s'lanë gjo, qitën krejt në tokë, kur e ka gjetë, a u çmendën tu, a u çmendën, tha ti, edhe Hashim Thaçin të peman, ha, serbisht. Tha, pse ke qky gazetën, e ke marrë pe gazetës, ke ke marrë ti, s'ma leshin gazetat me lexu, asi gjo s'më leshin, hiq, se theshin dhe çmendet psikikisht. Edhe gratë e burgosne serbe i shtishin më më torturu. Sa që një rast e kam nxanë në gjumë fati edhe Zoti i gëzun, ma ka nxjerrë gjumin, ka qenë, e kam nxanë serben, Ka tentu më më furë. Edhe ma nxjerr mu andrra gjumin, edhe ja nxuna serbes në gjoks dy durt e mia, edhe i thash, çka po do këtu natën? Tha, shkreps, tha, thash ti, di që unë e s'maj shkreps, unë nuk e pi duhanin. Mirë po ajo shpesh më thojke, unë e kam me të mytë ty një ditë, edhe asi ditë burg nuk e ha për ty. Ajo ka qenë e dënune 12 vite. Burg. Edhe kur u kry bastisja, intervistën e kanë marrë të në xhep, krejt pavilionin e kanë bastis, janë shku atje, janë konsultu mes vete, janë ardhë naltë, më kanë marrë mu, më thirrën edhe krejt gratë e tyne veç këqyrën çka po bahet me mu. Më kanë çu n'podrum. Ai podrum ish me mjete krejt ndryshta, maqinat ndryshme, edhe një farë si rakatel edhe me thepa kështu. Me një farë që kërke që u sillën. Tha, pe sheh qit ven qëtu, vërtet ish ven i tmerrshëm, sot me shku aty, me siguri ato mjete janë hala aty. Tha, nëpër qëto maqina, tha, na i kena gri shqiptarët qëtu, tha, edhe ti ki me kalu nëpër qëto maqina. Nadica, bashkë me Slogjanën, edhe tu më kërcnu, zhvishi rrobat, krejt m'i kanë hjek rrobat. Edhe tu e kanë qitë fotografin, tha, shkele, s'u më kanë sjellë njëherë, shkele, tha, se shkeli, shkele, kanë fillu, edhe ma kanë bo trupin ushëll. Edhe mo kur s'ku mujtë mi përballu, Se lkura troke pe pendreki. Tha, shkele, thash, se shkeli, thash, nxira trevole, bile kum përdor një shprehje, po më vjen keq para media këtu, thash edhe vram që ku jam. Vram, thash, se ma zi se në Likoshan, ja u kum përmend Likoshanin, thash, as me mu nuk bëhet. Tani kjo, ju ka kthy kësaj, shkele, shkele tu tentu kategori. E kum kap gazetën, jam gërbave dhe qashtu që shumë ka gjveshne. E kum qitë që të thash, se shkeli, thash se është vlla jemi. Atëhere, më ka kap intervistën në gazetën, edhe ka qky vetë. Edhe i ka thonë asaj, tha, le tha se kjo veç me lyp, tha se budallicë është, kokëfort. Gjithë më thejshin, ona je tvrdoglava, ju tregojshin edhe grave. Mirë, po për me ditë që jam vajzë, ato që e morën vesh, kur kontrollën që ma kanë bo te gjinekologia, gjinekologia ish kurreshtare me më pa, unë s'dojsha me hypë mu kontrollu, Ajo ish kurreshtare, tha që jam vajzë edhe nuk du. Se s'e kisha besimin, thesha, për mi fut durt edhe po më prish. Këtu është se të nau traditë qështu. Edhe i ka qitë dy durt ajo mjekja, edhe më ka lutë. Tha, unë kam fëmi, e kom dhanë betimin e Hipokratit, tha, bash për qëta, se je femën, tha, edhe unë jam femën si ti, tha, po kam dëshirë me të kontrollu. Edhe kur më ka kontrollu, më ka mshu qëtu në shpatët. Edhe ma ka bon, s'fakat i qasë, tha, bravo të kuftë. Edhe më tha, veshu, ulu n'tavolinë, ma ka kap dorën. Edhe më ka marrë pytje, tha, ki ndjenja po dhimë qaku. Ku ke punu? Thash, 10 vite aktivitet i kam krejt me moshkuj. Krejt me moshkuj? Tha, një ki ndjenja ti, tha? Qysh ke mujtë mi përballu kështu? Thash, edhe me 12 ushtarë, thash, kom fjetë në dhomë, thash edhe jam kjo si jam sot. Tha, Allah hiri qysh ke mujtë me duru, tha, se unë jam femër, tha, unë s'kisha mujtë me duru. U befasua, di, tha, rast pe që punoj unë në burgun e Pozharevcit, tha, je rasti i dytë. Ka qenë një shqiptare, tha, e Novi Pazarit, tha, dhe ti në këtë mosh me qenë vajzë. Po, ti, tha, se kurgjo s'paskum denu na, tha, që e paske denu veten. Edhe qashtu tu më provu e qysh ke duru edhe deri sa i thash, doktoresh, thash, ti pe sheh që jam e lodhme une, thash, kukën time nuk e menaxhoj prapanica, thash, po e menaxhoj kuka. Edhe aty u befasua, pej përgjegjes, edhe tha, nënshkruje që që je mirë, nënshkruje.